Duke e ditë se ku ke shku, si ke shku, se ka fol shumë ajo me tezën e vet, shumë, afërsisht çdo ditë, nigjo bombën pra tani se e di unë, çdo ditë, duke e ditë se kena hy, kena dal, gratë ma se. Nuk ma ka shpjegu shumë të Jo, pra, po ka thonë vetëm që. Edhe pra ne e kam këtë, jo mllef, këtë lloj inatit, që ti kur nuk respektoke miqtë e familjarëve tuaj, ti s'respekton respekton as veten. Po ashtu si erdhe ti në fillim, Allah, vështirë shumë. Me u qetësu të ajo pjesë. Po u qetësu pra Qa si theja bu, më leta. Që i thash më ditë? Me kënë u bëj, jo s'kisha la me hynë shpi. Ke ardhë me kom të para, po tash? Ha? Ke ardhë me kom të para, ke nxjerr nga goja çat çat dilte. Gjë tjetër si kam thënë unë. Po çat i thoshë?